Pas 11 muajsh në arrest shtëpie, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha është liruar me vendim të gjykatës së posaçme antikorrupsion. Edhe pse prokuria e posaçme e kërkoi arrest, gjykata e hoqi masën pasi nuk ka kushte e kritere për të qëndruar i izoluar. Avokati Gencë Gjokutaj tha pas seancës se Berisha mund të dalë që këtë të mërkurën nga banesa për herë të parë për vitin 2024. Sot gjykata revokoi masën e arrestit të shtëpisë si një masë që nuk ka as kushte as kritere për caktimin e saj, nga sot zoti Berisha është i lirë dhe pas një masë sigurimi ndaj tij. Unë po ju them që gjykata konstatoi që për zotin Berisha nuk ekzistojnë më kushtet dhe kriteret për caktimin e asnjë lloj mase sigurimi, e mos harroni që jemi në kërkimin paraprak. Spaku le të bëj çfarë të doj, spaku duhet ul kokën dhe të shikoj se çfarë ka bër, të kthehet në retrospektiv, sepse ka hipur një kali për sprapthi. Pak ditë më parë, gjykata kushtetuese pranoi pjesërisht kërkesën për Sali Berishën, duke e konsideruar vetëm ndalimin e daljes nga shteti të panevojshëm, por jo masën detyrim paraqitjes sipas së cilës nuk nevojitej autorizimin nga kuvendi. Kurse padia për masën e arrestit të shtëpisë në gjykatën kushtetuese është caktuar të shqyrtohet më datën 27 dhjetor. Nga ana tjetër, çështja ka shkuar edhe në gjykatën e Strasburgut, e cila ka vendosur ta shqyrtojë me prioritet çështjen Berisha për të dalë me vendim. Prej një viti, kryetari i Partisë Demokratike akuzohet nga SPAK për korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhurve vendor për privatizimin e kompleksit sportiv Partizani për llogari të dhëndrit të tij Amarbër Maltezi. Po ashtu, nën akuzë, hetimet kanë nisur në vitin 2020, ndërsa në dosjen prej 500 faqesh, SPAK akuzon Berishën se ka ndihmuar dhëndrin e tij të përfitojë 5.4 milion euro si investitor nëpërmjet shoqërisë Homeplan SHPK. Fillimisht ndaj Berishës u caktua masa arresti detyrim paraqitje, por ishte SPAK-a i që kërkoi ndryshimin e saj me argumentin se nuk u respektua.